S'punon o vlla, o babale, nuk punon o vlla. Ja kanë ata Citroen që ka kështu pa kërskot. O më rob, jo me nuk ka Citroen apo. Qi s'punon tani? Ah, ja. Shef, Është prishur. jo ndrat. Është prishur. Po jo, më nuk e di që i kam Ishin gjujt. konventët. Që nga parku timi. O Paolo. Çore ta lojmë vëzë? Dhe blet. Në 10. Ha jam serioz, mos u pa. Virus. Nga 3 Luana kena me bë, 900 euro i Në bie. 5, në 5. Ose 5, i 1500. Gjëmu, bjeri muri do ti mos e punon pasaj. E, më vdek familja, më rëpë shit marrë Luana të peqin, so. O vlla, unë të gjë për qef, po ti. Jo, jo, jo për qefe bishe, te loja, vllai, s'ka lidhje qefe. O vlla, unë po të që ti gjuj, unë kam hallin Po që do çak. madhe me 100 kilometra të thej. Vllai, unë them për kokë çunit i gjuje burrë. Jam tani. unë. O babale. O babale, kene Le shok me ti bëhet babalen, çikë po kem me babalen. Qa? Jo, ke të bëhet event, të zaku më pëlqen. E bëj unë vetë, më vllai, ti Ore, bëj tam. vetë. Okej, boja pak, aman. Do të manicë. Po qa lojë dhe linja seriozisht e keni ju, Allah, jeni mirë. Jo, jo, kena me lon me rëpshi, u la loja me. Jo, çka? Robën zytë ka asnjëri, ta dini. Po ç'punë Po ke ma, ti po po? them gjuje dhe. Ata s'po e bëjnë lojën për ty. Drejt fake. Në datë 31 dhjetor. Big match, ditën e vitit 3, ora 10. Po shlive kam, po nuk më da shlive bëj kam pak. Kozaku me lut me mua, seriozisht e ke. Unë po luaj lojë madhe me Kozaku 20 milion, Kozaku 1000 pikë, çfarë pas thua ti o shok. O Jo, se me baba, një la pikë, bësh jam pak. unë, më vale. Babale da bësh pak. E bëj unë apo. Okej, okej. Manis Po të bëj foto në WhatsApp ty mu taten, po të profilit taten edhe të Kozakut se rregulloj unë. Nisa pak zot. Po do mani, e jo ti babale, do ma bësh dhe mua pak atë vlla. Po një do të bëj, s'do bëj shtat. Një e hidhni të dy. Jo, do ta ullun në Instagram, TikTok, event, do bëj shumë gjëra. Disa njerëz do më regjistrohen, më do kem 50000 veta live më vdek familja. Hajde, da Atë për natë bëj pak Kozak, babale. atë natë Kozak vetëm mu do kemi njerëz live, mbaje mend çfarë do bëhet. Ha, Jo, më ti 31 le të keni kesh. ti? E për pas e kam për të bë unë. Në 31 keni ti? Unë kam lojën e madhe në në datën 10 apo. Jo, jo, jo me 31. Bojemi 20 tonë. Sa datës? 10 Po mos e le me 31 aty babale kur e kena ne. po. Ti mos ta lë unë, mos e lër ti se unë e kam vendosur hy ka kohë. Jo, jo, unë të kam thënë para rob, që do bëj lojë të madhe me datë. Le me datë 30. Po çfarë duhet të çam duhet mua vëlla, se mos do vish te Le loja ta ime. bëj Jo, po çfarë babalja, dush? po le ta mbi po, po mos e le një orar me net paktën. Po atë orar e kam lënë unë tash, çfarë të bëj unë? E po mi po e ke lënë atë orar, çfarë të them, unë rri pa audiencë. Po. Të rri unë pa audiencë, do të një live, po s'ka shanse. Po unë do të kem 50000 Ti vetë. për ditë, po ti për ditë live, vëlla, unë atë time e kam, ç'mu kam me ditë date. Valla, Më thuaj ti më njëri nga ata këtu, jo? Më thuaj njëri nga ata nga ata këtu di ku jam unë live? Që vinte ty, asnjëri. Valla, nuk po them. Babale. Ti ke audiencën. Qa, Po Shumë. Po unë du të them o vlla që Ka ti mos e tjera le kozi, me një orar ka me lehtë ne. ka po. O zamë. Po që na ke shok e mik, mos e le me një orar me ne që ne edhe të ne Fikse keti, me që se më keni shok edhe mik mu, pse keni lënë një orar me mua? Ju tash i vendos, unë kam vendosur më parë. Jo. Në qa orë e ke ti pra orarin, se e heqim ne. Po jetë. Po ne po e bëjmë 11 po. Ose po e bëjmë 9. Ha, qa tipi, edhe pse bëri nënt. Edhe pse bëri nënt çuna. Okej, unë na bëjmë 8. Okej. Inteligent. Bëj ti Unë 9 poshtë. unë 10. Okej, unë 9 dhe 10. Dakor. O babale, po çfarë? 10. I gjuhë grande kozit. O gjuhë grande Çfarë aty. do të Çfarë do të nesëm ty, o vlla? 5 Luana bish. E çuna. Unë s'kam datën, unë s'kam bëjnë datë 31, po bëj kohë tash, më më bën tyrë, çfarë do bëj? Po çfarë adresë ka Semi, sa erdhi Semi këtë kohë? Ore, ajo adresë është me nivel fik, ai është Semi është vëlla. Të fare, me Ose, nivel ma- 50. Do do lojt mua këtu mu. Hape. Jo, jo, po s'ka lidhje. lidhje emrin e Semi Semit aty. atje, del niveli poshtë Jo, po 50 jo me ardh Semi, se me ardh Semi, pas me këtë fit, ashtu i bi mos me lozë, do të thënë të lozim me publik o vllai. Po sa, pas pas. Po vlla, unë do bëj lojë të madhe, po unë Pa po se lojë po me erdhi turës, bëj me Semi, njeri. mbarovi Ose ma filmi, gjej një, po ma gjej një lojtar të huaj burrë dhe të bëjnë me një lojë të madhe me një të huaj vlla. A është aty Semi? Ej, bravo, Semi. Semi, po. Ma gjej një vlla, i thash Aleksit unë, po ta gjej unë, ai po s'kam fol më. Ma gjej një Sem. Po çfarë të gjej Semi se po i tha Semi do tremben o zot. Pa, pa. Se jemi du trik shumë. Pa unë. S'pranon një lojë. Ata po i tha i, po tha Semi atë bëj lojë me filanin. Nuk ke lojë. Nuk pranon kush. Jo, jo, po të nes të gjuj Semi me rëp shi, unë s'ta quj. Jo, jo për zotin. S'e bëj o çuna. Edhe për edhe thot Aleksi atë e bëjmë se bëjmë me Aleksin. Kam respekt për Aleksin, për zotin e madh. Jo me shqip, jo me shqiptar jo. Nuk bëj, plus nuk bëj lojë me shqiptarëve, plus me Aleksin se bëj. Kam shumë respekt për Aleksin, e njoh këtu e vite ashtu. Valla, unë me Gozakun lojë kështu, më mund të shkoj ke 500 1 milion shumë, të më dy vetë. Jo me shqiptar. Ora as s'du me shqiptar me the. Di me ka të bëj, me atë që bëna sot, me atë që bëna sot lojrat. Po Atë Gozak. të provokoj. Atë që Jam bëna sot serios, lojrat po, e ja, mbak. duhet të bëjmë Atë ta lojë, s'kam provokoj. bërë mos më Bro, bëj. shi jam të e bëj Veç vend. atë po provokova. Po e herë ngri ai me fjalë për lojë të Di ta madhe, bësh? tash ndoshta vjen rrefe se është i fortë ai. Ti është Se thirr. dhe më rref më. Jo, ble, Ke boj. Boj të shi. Ky timi ditit s'ka bërë ndonjë lojë të madhe. Po tim, ç'a bë ti valla, se u morëm me llafë këtu. O tim, A vllai, qysh je? Mirë, që qeni ju, po ju ngjoje ja. Se më mend se kishte emrin ajo, po është i fortë për çan. E, po bë shumë që në Angli. O tim, sot u bë në Angli. Ti e lojtari dobët e ti. Pas kur dush, ti e bëjme si dush, a ka thënë. Jo. Se më mend se kishte emrin në çuna. Do ta nxjerr pastaj në profil se kam bë video lojrave. Edhe do ta nxjerr pastaj shihni Ja lojrat. ka peqin. Kam shumë lojra të bukura. E qa ka peqin. Bledi, Se më mend emrin, po, ka nuk më gjë mend që emrin. thotë Kozak. Kush? O tim thot, ditën që do bësh lojë me Kozakun, 1 milion pikë i ke vetë për me, për 3-3 milion, po. Kush thot? Kur si O, ka po, Peku. Kush thot? Bledi, Bledi, Bledi. Ajo një nivelin 47. Ja, bra. 50. Ja, bra kishte emrin ajo ç'të. Le Doda? Dhe Jo, Doda. Bled Doda. Jo, jo, jo Bled Doda. Bledi e bukur s'ka gjujtë. A, e ti e di është dhe i vërtet tjetër. po. Se i në Angli. Me tu e vëmë vetëm. Po, ja bra ka emrin. Ja bra paska çuna, ja bra paska Si çuna. tove shpejt o Kozak, që the i dobët. Që si tove Gjabra. shpejt. Xhabra. O big man. Big man. Ke babale nuk funksionojnë më lajket. Ka vra vendin Klevisi Korçës, pa gjenë më burr. Oh, dhe Korçës? Vret. O babala, o babala. Tim ha Timo. Qa bëhet? Mirë, çfarë bën vëlla? Shkruajti në WhatsApp, valla. Rregullova makinën. Kush Ja, shkruajti? më rregull. Kanë Çunat në grup, Ah, dhe ja. ikim. Luna Alexi shumë me atë Boja me pra, bast. ta mos vinia për zotin. Unë paguajnë gjë po fitoj. Rëp shpirt, po. Po mirë, më. E degjeneroj një herë, më. Një pikë. Pastaj pas paguaj gjë, i them unë atë bëjmë edhe duana. E di që do më paguaj. Edhe pyes Aleksin, i paguan apo se po si apo si paguan? Po si paguaj ti? Në jetën punë Ali është Karin. pjesëmarrë dhe thot njoni, a ka në mënyrë tjetër. E, më më thane mu, hajde në grup këtu. E, hajde në blek, loja fuin të vend. Unë kisha flet 4 orë gjemë, më banora 8 dëm 12. Ishte zënë gjeni.